Situata e rënd e krijuar në disa rajone të jugut të vendit për shkak të rreshjeve, si dhe humbja e një jete, ka bërë që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha t'i kërkojë qeverisë impenjimin maksimal në ndihmë të qytetarëve të prekur. Njëkohësisht, lideri i opozitës, në deklaratën e publikuar në rrjetin social Facebook, i ka shprehur ngushëllimet edhe familjes dhe të afërmve të personit që humbi jetën. Situatë e rënd për qindra familje në Fier e Vlorë, por edhe në qytete e fshatra të tjerë të jugut, kushirat e dendur kanë krijuar përmbytje e pasoja dramatike, thot Basha në deklaratën e tij. Për fat të keq, ujërat e rrëmbyer kanë shkaktuar edhe vdekjen e kryefamiliarit Luan Qarri. Duat i shpreh ngushëllimet më të ndjera të afërmve të tij. Ndërkohë, mëtej, Basha i kërkon qeverisë të ndërhyjë me tepër mjete dhe njerëz për të ndihmuar zonat e përmbytura. I kërkoi qeverisë të mobilizohet me gjithçka që ka në dispozicion për të shmangur viktima të tjerë në njerëz. Jeta e qytetarëve është prioritet absolut, shprehet Basha, duke shtuar se duhet të veprohet me shpejtësi e të zbresin në terren me të gjitha forcat dhe mjetet aty ku bashkëqytetarët tan janë mbuluar nga ujë dhe balta, ku rrugët janë bllokuar e ku koha nuk pret asnjë minutë për të shmangur fatkeqësi të tjera.